Përshëndetje të dashur nxënës. Unë jam Sofia Berisha Gagica. Sot, si njësi mësimore për klasën e 7, kemi t'ju prezantojmë njësin reportazhi. Këtë njësi e gjeni në librin tuaj të gjuhës, faqe 25. Çfarë është reportazhi? Reportazhi është një nga llojet e artikujve për libra, gazeta, radio dhe televizion. Ai është forma më e bukur dhe njëkohësisht më ndërlikuar e gazetarisë, me të cilin ngjarja rrëfehet përmes tregimit. Reportazhi është fryt i inspirimit të gazetarit dhe është vulë personale e tij. Në pamje keni një pjesë nga reportazhi me titull Në veri të autorit Ramez Kelmendi. Sigurisht se është një shembull për të parë se si duket një reportazh. Po a lexojni një pjesë të këtij reportazhi. Oslo. Tash është ora 22:30 minuta. Un jam ulur në një bank skaj shëtitoreve e rruga është plot njerëz. Kam nxjerr bllokun tim të shënimeve dhe shkruaj. Terri se ka mendjen të bjerë, edhe pse tash në vendin tim shumica janë në më të mirin gjumë. Hyra në një kinema në orën 19:00, atëherë kur piqë të djeli verjut me shpresë se kur të dilja ka hora 21 do të ishte terë. Si që përshifët në këtë pjesë, autori përveç që të regon vendin se ku ndodhet në Oslo, ai paraqet dhe ndjenjat e tia personale lidhur me mendimet e ti të atëhershme. Reportazhi si tekst jo letrar mund të jetë llojeve të ndryshme. Ata mund të ndahen si pas qëllimit dhe si pas përmbajtjes. Si pas qëllimit, kemi reportazhe informative, të cilat na japin informacionet të ndryshme, analitike apo edhe artistike. Ndërsa si pas përmbajtjes, nuk ka ndonjë kufizim të caktuar. Ato mund të jenë të gjata ose të shkurtra. Pavarësisht se cili lloj i reportazheve, e përbashkë të veçantë e tyre është fokusimi apo përqëndrimi në një temë të caktuar. Gazetari ose autori i reportazhit, derisa krijon një reportazh, duhet t'i ketë parasysh disa fakte. Ai mund të jetë vetë personazhi ngjarjes, rrëfen ngjarjen sipas asaj që ka parë dhe përjetuar, është i lirë të zgjedh strukturimin që dëshiron. Nuk ka një kufizim se çfarë tema shtrajton në reportazh. Shfrytëzon mjetet letrare si përshkrimin, dialogun, figurshmërinë e të tjera për të përparaqitur një ngjarje apo një personalitet. Duhet të jetë i kujdesshëm kur trajton tema të ndjeshme. Përdor gjuhën e figurshme, por nuk guxojnë asnjëherë të shtrembroj faktet. Tema e reportazhit është ngjarja, personi apo vendi për cilin flitet në reportazh. Ajo nuk është e kufizuar në përmbajtje. Personazhet duhet të jenë gjithmonë real dhe të vërtetë. Ata mund të jenë personazhe të panjohura apo dhe personazhe publike. Përshkrimi në reportazh është faktik, por i rrëfyer në mënyrë letrare. Gjuha mund të jetë e figurshme, më e lehtë apo më e vështirë kuptueshme, por në të gjitha rastet duhet të jetë gjuhë letërsisë. Teknika e shkruarit të reportazhit është e komplikuar pasi ajo, pasi gjuha e figurshme dhe përshkrimet duhet të përdoren në një masë në mënyrë që të mos kalohet në gjuhë të prozës fiksionale. Ku mund ta gjejmë reportazhin? Reportazhi mund të lexohet, qoftë në librat shkollor, në revista të ndryshme të tjera, mund ta shohim në televizion dhe pajisje të tjera elektronike, por mund ta dëgjojmë edhe në radio. Nëse reportazhi emetohet përmes pajisjeve audiovizuale, atëherë është e lejuar edhe përdorimi i efekteve zanore si gurgullime një përroj, brohoritje të shikuesve në ndonjë ndeshje, apo edhe zërat e tjerë. Si përfundim, mund të themi reportazhi është tekst publicistik i cili pasqyron njerëzit, ngjarjet dhe dukurit në qastin kur shihet.
dallon shumë nga tekstet e tjera letrare, si romani, novela, tregimi e të tjerë, sepse në reportazh ngjarja paraqitet me shumë saktësi dhe përshkrimet janë reale, nuk ka trillime, pavarësisht se autori shkruan ato nga këndvështrimi i tij. Të dashur nxënës, në fund të kësaj njësie, keni detyrat të cilave duhet u përgjigjeni në fletoret e juaja. Pyetjet janë, çfarë është reportazhi? Çfarë e bën të veçantë reportazhin si tekst publicistik? Pse themi se reportazhi është njëkohësisht tekst letrar dhe jo letrar? Cilat elemente përcjellin reportazhin? A keni lexuar apo parë reportazhin ndonjëherë? Nëse po, atëherë shkruaj një esej për përmbajtjen e atij reportazhi. Të dashur nxënës, kjo ishte njësia për ditën e sotme. Shihemi në emisionet e radhës me njësi të reja. Faleminderit.